Rikthimi i dhënjes së parave me fajde në Shqipëri shihet si një hap prapa dhe rrezik për shoqërinë nga ekspertët e ekonomisë. Selami Xhepa thot për Vision Plus se është koha që të ndihet dora e shtetit, pasi në këtë veprimtari pastrohen edhe para. Në dijenin time, individët që japin para me fajde e bën këtë përkundrejt një marrëveshje kontraktore dhe meqense avokatët, ato që merren me nënshkrimin apo me legalizimin, le të themi, në farkuptimin të këtyre lloj kontratave, duhet që t'i raportojnë në institucionet licitatuese. Pak ditë më parë në Shkodër u godit një grup që u jepte para qytetarëve me interesa javore në përqindje të frikshme. Por ish drejtori i policisë kundër krimit ekonomiko-financiar Ismail Elezi thotë se ky fenomen ka shtrirje edhe më të gjerë. E dini ju që shumë njerëz kalojnë depresion? E dini ju që shumë njerëz kalojnë vetgjysi? E dini ju që shumë njerëz kanë shitur dhe shtëpia dhe prona dhe biznese për t'i shlyer këto detyrime? Dhe kjo nuk bën gjë tjetër, vetëm se e thonë në gjuhën popullore, vetëm se pjell krim. Në Tiranë të paktën, për Tiranë apo dhe për rrethet, ka disa grupe që merren me këtë punë. Dhe policia për mua duhet t'i evidentojë. Krahas grupeve që japin para me fajde në Tiranë ose në rrjetet sociale mund të gjesh individ ose dyqane të cilësuara pengjesh. Në këto pika mund të marrësh para me interesa të larta, duke lënë garanci një send me vlerë.